Ania Fregat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Samuel B. Roberts ka mbritur në Durrës për një vizitë portuale. Ania e pajisur me raketë është pjesë e forcave detare amerikane për Europën dhe Afrikën. Sipas komandës së saj, ajo po kryen këtë vizitë në Shqipëri si pjesë e përpjekjeve për të ndërtuar partneritete detare globale me vendet europiane me qëllim rritjen e qëndrueshmërisë rajonale. Ania e flotës tonë luftarake shikoni sa po afrohet në drejtim të portit të Durrësit pasi ka pasur kontakt me anijen amerikane me fregatën Samuel Roberts, e cila nuk do hyjë në portin e Durrësit, pasi është një nga anijet amerikane të fregatës, e cila ka një thellësi të madhe, zhytje shpreh 11 metrash, por do të qëndrojë në radën e portit të Durrësit, ku më pas përfaqësues të kësaj anije me një ekipazh prej 220 vetash do të vizitojnë dhe portin e Durrësit natyrisht në kontaktet që ka dhe Shqipëria në kuadrin e NATO-s. Konsiderohet një nga anijet elitë të flotës amerikane e cila për herë të parë viziton portin e Durrësit. Kapiteneria shqiptare e portit të Durrësit bëri të ditur se fregata po qëndron në distancë sigurie nga rada e portit për shkak se zhytja e saj prej 11 metrash nuk e lejon hyrje në portin më të madh shqiptar, i cili e ka thellësinë maksimale deri në 8.5 metra. Ania ushtarake e pjesë e flotës së 6 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës pritet të qëndrojë pranë Durrësit deri ditën e hënë. Njoftimet nga komanda e anijes bëjnë të ditur se gjatë qëndrimit në Durrës, marinarët do të kryejnë shërbime komunitare në një stre fëmijësh. Ania do të mirëpres udhëheqjes të lartë të ushtrisë shqiptare dhe zyrtar vendor. Fregata Samuel B. Roberts është angazhuar si pjesë e forcave detare për Europën dhe Afrikën për të mbështetur operacionet sigurisë detare si dhe për të zbatuar përpjekje të bashkëpunimit në fushën e sigurisë.